Gang, gang, bitch! Gang, gang! Jo, jen ač to, teď ještě do nich vyjáštme do Norten. Kam bote mi a to bukura. Gang, gang, bitch. Stáš ti ač to, podoj nám ještě pak ten juburni. Me vonaj sen, ale... Uči, boba. A pa që që vatë nalë Mërdita zëpinja. Jena të këthi, a pa që saj rrugës ka ardhëm. Se une kom varu telefonin të mund. Qa që i meqëm që jam. Pro. Qështë të qa që i meqëm që jam e arre dhe telefon. Qështë tonë qëta është poshkujna me mor telefonin. Kur se shë arru telefonin. Kam, kam. Njëri hajt na i zemë. O, ata shë. Telefonin kur. Telefonin e. Po, bu dollë që na fundur. Ka ishë olla sa që najkoshe i familjes. Qështë edhe e bëhe moj kamerën tuk, kur të thëmë. Marrë dhe telefonin. Shko, pati, marrë, hajtë të nga fali. E mërëm telefonin, që më shirë i dirën. Se mërë në, që në orëtin që të zujat. O, më shu qërë, atë. Po edhe pra tëmë tëmë. Gjena shtë të liga. Nëse që nuk me ndërprej me bo me video. Hajde. Ku po ullëm? Kure si të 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 Që e ti bo? Që këtë që të ashtë anejt e pusht, kështu. Cinematic. Këm për një zërë shkru njatë. Shkru njatë. Shkërdiu njët. Që njës të këtër gjë? Të notit e thash me hypi me shkru një nej, pas hypi për ju. Po më thot me hypi, hajde, one po hypi, mi e në tip, mi bën. A për shes, ku bën kur gjënë, për dë në atë fem. Për dë në atë fem, mundës e sen. E që në një në bësit të gjënë. Mosa rajt. He, he, mama. Kur, s'ku gjënë me hypi, o hit, s'ku gjënë, o hypi. Hajde, ti për tonin, hajde, hip, hip. O puki me bu. Vesh më gju. Jo, vesh më gju, ja. Ja, vesh më gju, olo. Qa? Në tri jarë në ashtë ta mund s'il, po? Ja, ose me bu atë Angelin. Ja. Me bu Angelin, më në shmëndë, shajte. Qëre bura e thot. E që po ma po, olo. Ta në te, ban mas me jë. Ha? Se u pa në postin. Hajtë se bëj. S'pëm rruhet. E bëj, e bëj. Po fritë se po vindë njerë. Baj, më qa kemi bu kështë ty s'han për kësi njerës. O, kur s'ko me lompe e bu, bëne, bëne. Po frit, po. Qëtash? Nërësi ke. U, qëtash të fëtëft? Po fërë po dina. A? Që e kjerë, gjarë kota, këshere bërë. Hajt nejtë të kjerët, po atë bëne. O, jasë më nare që të qikat. O, ti. O, së më zëmë zëmë shkën njerë, va? Po, zonë nuk. Kush? Vëllohu e jo. Për zonë i ty e të dhe jo. Qu? Gang, gang! Gang, gang, bitch! Gang, gang! Can I tell you? It's your moment to survive! You're making for bitch, chef! Oh, here's Shio Bach. I said, we're not in flip, chef. Shio Bach, my wife. Told you. Aye. E taj kushti me ongër borë më suj pse. Bora janare. Ajde bira e borë, na cilë po esë ma ka dalë në zebra. A ish aj që e bërë? Nësë nëse hupe. Të dy të bojnë, ajo të dy. Nëse hupe, ja. Nëse hupe. Hare. Nëse hupe. Nu letë në gërë shonë. A ke hongër? O, ja, ja, ja. Ama mua, ka bëmë që më ke këqyrë dhe mu të mbushë, ja. Ja, dhe te e marru, dy sekunda më afme, ja. Stash për dhe me ke hongër, hajde. Po, dhe te ma... Po, që dhe naj po dollëm shkim. Në zebra i, në zgëdzan. Kush, shqiptore, ja, po të shkim. Ja, laski qore, të mis. Mirë sarë që të veda, jam Prishtin që të... Në këtë ipë se të rrej dur, gjithë, jam Prishtin, të shetë të më në më fa dhe marë të këmbo do pjesë, që kjo pjesë se di kur delë në ashtë të bashkë më fënë. Që kjo pjesë në ashtë të delë në kafunë i videos, nuk e di kur, sa zgodë video, nuk jam vetë, jam me... Donart Krasniqin është një partner jam i Youtubës. Partner i krimit. A? Partner krimit.
Nes ja. Kena bo shumë budalaki jam e të. Për ma shumë ishe një edhe në që një në temë nuk e dija kena bo shumë, po edhe të ke kena bo ma shumë. U budal mos e të bëjmë qëni. Edhe... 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 Channelin e tina, mëni me po në linkun description pusht. Description, ani... motherfucker! Ma shumë nuk po di që me full veste... Shqip në videon, babo! Shqip në videon edhe deri qëta shtapet kina me bo dësene budaloqe. Qine? Budaloqe me këto. Nuk i di që kina me bo, vesh kina me bo dë budaloqe, pra tëm tëm përvoqe. Budalaqi! Paj! Noti ka bo femen! Donoti ka bu femen, mos ka bu me bu krop se dhe nëse në blok temin e qas. Një far qike, e kështë e mërë që që patem. Që patem. Më, kam zemër dy. Valoj, harru. Valoj, kam zemër dy. Që mo me i donoti, do të bobi donoti, donoti ka bu femen. A, e di. I di bu me nuse. Për hajrë, për hajrë, për hajrë, për hajrë, për hajrë. O, në është. YouTube është. E gërë e gërë, e gërë. E dhune, në animet dë nërë të e gërë më natë e ka zemrin. Ha? Që t'i shirë në vlog atë kërë kështë? Vëlloj, atë ka zemrin. Jo, shërë. Ha? Pip. S'ki nevoj me si të qatë e se vetë. Femra dë nërë të në të komentë. Barë në gjithime. Në të komentë në atë në vlog të e në. Ka bëllë në në jam. Pra fanë e jëtën e të komentën vlog të e në poshtë, në komentën të abonën një në kamar në në të. Po, të është mja një so femna që e në komentë e ty për mu. Më përshë të gjelëzën. Në para dhe e shë drejshë të kapë ndre që e gëjën. Ta e këtyre se kamë në një. Allahu Akbar. Allahu Akbar! لدرب النجال نمضي سويا نصد الغزاة Edhe pra fan dirë që keni shi vlogin dhe fan vlogin dhe qëto një mundu me bo sa ma të gotë këtol dhe qëto ma shumë nuk po me bo ma të gotë se nuk kom qa mështi fan dirët shumë për këtë përkrojë në juve edhe falimderit për 350 subscriber se në kohën që tash jëm të editu videon edhe jëm që tash të full me juve ose të bo video jëm 350 subscriber që jëm nuk e di sa shihet në është të jëm 350 subscriber. Falemderit shumë për 350 subscribe, falemderit këti uve që ma keni bo subscribe. Bënë subscribe t'i bojna 400 subscribe edhe ma mirë për mu, për juve. Kam e post shumë video, shumë. Mas që ti vlogu del edhe një vlog tjetër, masaj nuk e di që ku me bo, se me një vlog tjetër që e ku me bo para 2-3 dite. Mas që sa video, se që jo fond me 22 janar, sot është i pari, do më një shkurti, edhe mës të zgoti ma shumë vërse, falim derit shumë për këtë juve që ma keni po subscribe, nëse ju ka pëllqy që kjo video, bëne like, leni komente nëse do një video në arshme me bo Q&A, ose mës që sa video nëse do një Q&A, atëherë leni komente, Q&A është pytje edhe përgjigje, ju i bëni pytje të një përgjigjna dhe thëm emrat ose emrin e akumti që kini bo ju pytjen edhe ju përgjishna kitë pytjeve t'juve. Nëse do një prakje e ne, vishle një komente pytje. Falim deri që kini që kuqet video. Nëse do një me bo shirë, bën e shirë. Pra tëng tëng shimin video nashme. Bye! Flood, just a rebel on your own. On a bit too, bit too, bit too.